Deri në orën 10:45 sipas Komisionit Shtetëror Zgjedhor, të drejtën e votës në zgjedhjet presidenciale e kanë shfrytzuar 139.846 votues ose 9.16% nga numri i përgjithshëm i personave me të drejtë vote. Sipas komunave, pjesëmarrja më e lartë në zgjedhje është në Prilep me 15.43%, Veles 15.59%, Manastir 13%, Strumit 10.81%, Dalje me Ulët është regjistruar në Araçin 0.92%, Bogovinë 1.17%, Vrapshish 1.86%, Sara 1.58%, Likov 1.1%, Çajir 2.24%, Tetov 3.77% dhe të tjerë.